Moshës 55-60 vjet. Po. Tre çika i ka, edhe prindi të lexon, rast kanë ta tregoj kështu. Edhe lexon ai në banesë, edhe çika thot çele derën, ki jam mshele ja ftohtë, çele e kapën edhe për lahen. Po. Edhe shkon nona e paraqet rastin polici. Shkojmë tani në gjykatë. Masa kuptohet. Paraqitjen kur bëhet paraqet dhunë familje automatikisht ligjën shumë i rrept. Po. Dhe shkojnë në gjykatë edhe bashorti, unë e kom pas me përfaqësu bashortin. Po. E i them, qysh ka ardhur bre këtu? Banale. Po. Banale, tha për Sot dritare, ndohen çiftet ftohtë, për çelim, çelim, ne. për një gjë Edhe banale. vjen aty, them, ka dale, pse nuk kush gjë nuk është kjo, për çet pikë më ardhur në për gjykatë, më këto, thash, Ej. pse s'ki mujt, thash, Çdo më ulë, këshilla më diskutu, prindve. thash. Pse tha kështu? Edhe çka kom tentu si unë si avokat, mas seancës, i kom qitë jashtë, i kom thënë, bashorti dhe thënë, kapni bre se jetën e jetën e vet, lini qikat, dhe mos u kapni mu për la, mu kacafit për këto rastet. A beson qëtë moment, nuk i kom lënë qikat bashkë, i kom thënë, ju shkoni në shtëpi, ka dalë, ju dytë vazhdoni, thash, edhe shkoni një javë pushim diku, refreskoni atë lidhjen të juaj. Dhe mos si probleme, tha, prej këtij momenti sot e kësaj dite më falenderon shumë dhe jemi Tha që perfekt. ka edhe avokatë të tjerë që ndoshta- Dhe me thënë që duhet me shku nga ajo mënyra. Shpëtojnë Edhe edhe një çifte. jurisprudencë në Jugosllavisë ka pas jurista Nuk e më shohim mirë veç- që ajo apet që po vjen më thonë, Kosova, sidomos shqiptar, edhe një Jugosllavi, edhe në avokate, çdo literaturë, janë të përmendur për jurista më të mirë në Ballkan që ka pas. Edhe atëherë ka pas avokat mirë, po atëherë u kon situata dhe gjendja që s'kan marrë veprime, se u kon rrethe familjar. E mos i përgjithëso sene me thonë s'ka pas avokat mirë, Po, se është e veç që dëshme. shiko, jeton, sepse dhe Gjeneta po e flet një realitet që ndodh çdo ditë në Kosovë. Po, veç- Po flet për diçka që po flet për diçka për raste që ndoshta Gjeneta e potencoj që ka shumë gra që më shkruajnë edhe mua. Po, Pra, ajo. apo Ja, e kupton? përmendën në atë kohë që ta ndoshta avokat flet s'ka edhe pas mirë. prej asaj Është e që dashme. është një fakt Kosova tjetër. njihet për avokatur më të mirë në Ballkan. Është një fakt tjetër që kemi edhe pak gratë, pak edhe tutën shaku se ma kanë pasiguri. Po. Pasiguri i them që nuk kanë mbështetje shtetërore, institucionale. Po, patjetër. Se me rregull që në qoftë se një bashortja e raporton një rast dhunës, është e fundit, ajo nuk ka arsyetim, nuk mundesh marrë me jetu përsëri aty. E para.